kemi bën e kemi në shkruar veshin. Kryetari i Këshillit të Bashkisë Islame në Prizren Besim Berisha tha se edhe institucioni që drejton ai është në shkruar si marrëveshjes për kryerjen e shërbimit të varrimit të qytetarëve, pasi që një kërkesë e tillë ka qenë e kakmoshme nga ana e on theksoi ai. Është një kërkesë e viteve 2016 në ish qeverisjen e kaluar në Prizren, edhe në fillimet e qeverisjes së tanishme të komunës së Prizrenit, ku fillimisht nuk kemi pas përgjigje dhe tani pas sa vite kemi ardhur në një marrëveshje tre palëshe, ashtu sikur edhe jeni të njoftuar, në mes neve, komunës së Prizrenit dhe kompanisë Ekoregion, ku në këtë rast përmes kompanisë Ekoregion Këshilli i Bashkisë Islame Prizren i kryen shërbimet fetare islame. Ekoregioni ka obligim pastrimin e varrezave dy herë në vit dhe hapjen e varrit mbylljen, kurse Këshilli i Bashkisë Islame Prizren është kontraktuar për të kryer shërbimet e varrimit duke filluar prej larjes së kufomës, prej faljes së xhanazës së saj dhe ceremonia tjetër që i takon imamit si shërbim profesional që e ka Bashkia Islame, qefini, transporti dhe drasat, letra zez. Çdo shërbim tjetër qytetari që mund të paguaj ekstra, për shembull ndonjë arkivol, maçtret apo lulët apo këta diun, kurse shërbimet të cilat komuna e Prizrenit në bashkëpunim me ne i ka ofruar janë këto, pra duke filluar prej drasave, letra zez, qefini, transporti, larja prej nga gasallët profesional dhe shërbimi i imamit duke e përfshi këtu edhe deri në përfundimin e ceremonisë varrimit, pra deri në surat që i këndojmë ne tradicionalisht. Kryetari Berisha vlerësoi gatishmërinë e drejtuesve të komunës së Prizrenit për të ofruar këtë shërbim të rëndësishëm për qytetarët. Unë duke shfryzuar televizionin e Prizrenit dhe e falenderoj kryetarin e komunës për këtë nismë, e cila është e mirë pritur nga qytetarët dhe e falenderuar nga qytetarët, të paktën me ata qytetarët që na kemi kontaktuar mbrana javës, sepse nga 1 shtatori deri në fund të vitit 2021 është kontrata e cila kemi shërbyer qytetarëve dhe këtu mbi të gjitha fiton qytetari, as Bashkia Islame pak e ma hiq, as Ekoregioni, por fiton qytetari i cili vërtet e meriton një gjatë tillë, sepse janë momente të vdekjes, janë momente të hidhuna ku të paktën ana ekonomike nuk mendohet tashmë. Në anën tjetër, kancelari i Peshkvisë së Kosovës Don Shanzefi përmes telefonit na tha se rreth kësaj çështje është diskutuar me zyrtarët e komunës vetëm si ide dhe se na mbetet për të diskutuar ende, theksoi ai. Nuk është shkruar marrëveshja, edhe ajo pritet në ardhmë, nuk dëshiroj. Po a ju kanë informuar ata? Se sot e kanë bërë publike? Po kanë bërë, por nuk dëshiroj të flasë, sepse ka sene, ka qështë që duhet të diskutohet, të shqitët, qka ka, prapa. Nuk është një nëshkru, ma mishë, është një ide. Dhe jemi të cimë duhet me palë, qka ka ajo. Nuk jam informu më sa duhet. E qytetarët e kanë mirëpritur të vendim të komunës, i cili sipas tyre ka qëndashur të merret qysh më herët. E përkrojë këtë vendim, është vendim i mirë. A jau ka lehtësuar? Po sigurisht, është një farë lehtësimi, se sigurisht ata që humbin më të afërmit, ata në ato momente janë nuk janë gjendja, po më thon kjo është shumë një lehtësim i madh. Ne sot ndëgjuam edhe nga hutboja e në xhami, pra nga imami, pikrisht nga kryetari i Bashkisë Islame këtu që është imam. Ne si xhamat e kemi pritë mirë, edhe besoj që ka me kjo marrëveshje ka qenë të bëhat edhe ma heret e nevojshme, mirë po edhe tash nuk është dëvonë, sepse qytetarët me dëvërtet kanë mi realizu drejtat e veta shumë ma mirë se derim tash. Është një vendim shumë i qëlluat, dhe më dhënë Bashkia Islame, dhe më dhënë kanë dërmarë këtë aktivitet, më dhënë që të mbulojë shpenzimet e varrimit, domethënë ka qenë dashur merret ky vendim edhe më herët për arsye se popullësia është me një gjendje jo të mirë sociale, kështu që është një punë shumë e mirë, domethënë kuptohet që me mbështetjen e të komunës së Bashkisë Islame do të realizohet me sukses. Besoj që qytetarët do ta mirëpresin. Ndryshe, gjatë konferences së sotme për media, zyrtarët komunal thanë se për vendimin e kontraktimit të një kompanie për kryerjen e shërbimit të varrimit të qytetarëve janë dakorduar edhe me drejtuesit e bashkive fetare në Prizren.